Një aktivist i komunitetit LGBT ka organizuar një protest dramatike në sheshin e kuq të Moskës. Dmitri Zhdanov është lidhur dhe më pas është tërhequr zvarr nga aktivistët e tjerë përball katedrales së Shën Bazilit, për siç ka thënë ai me ironi, pastruar mëkatet e tij. Zhdanov është rritur në një jetimore dhe është paralizuar nga mesi trupit e poshtë, pasi ka kërcyer nga dritarja katit e pestë, për shkak të kërcënimeve dhe rrahjeve të shpeshta që i ka përjetuar. Aktivistët thonë se protesta ka për qëllim të nënvizojë dhunën ndaj komunitetit në fjalë. Policia më pas ka intervenuar duke arrestuar së paku dy protestues, por jo edhe Zhdanovin.